Kalojmë tani me ditarin në Maqedoni, ku ka filluar fushata për zgjedhjet vendore që do të mbahen me 24 mars. Procesi do të mbikëqyret nga 320 vëzhgues të OSBE-s dhe zyrës për institucionet demokratike dhe të drejtave të njerëzit ODIHR. Shfushatës si kanë paraprirë, megjithatë mjaft debate politike, ndërkohë që protestat e dhunshme të ditëve të fundit kanë lënë një hije në aktivitetin parazgjedhor. Nga Shkupi njofton korrespondenti i Zërit Amerikës Isak Ramadani. Fushata e filluar zyrtarisht mbrëm në mesnatë do të zgjasë deri më 22 mars. Zgjedhjet vendore do të mbahen në 80 komuna të Maqedonisë dhe në qytetin e Shkupit si njësi e veçantë administrative. Fushata, megjithse jo zyrtarisht kishte filluar që prej para pak javësh me hapjen e shtabeve zgjedhore të partive, nuk sjell ndonjë risi. Retorika e politikanëve dhe kandidatëve mbase mund të pritet të jetë më e matur dhe të shmangen ofendimet dhe denigrimi i kundër kandidatëve për dallim nga fushatat e kaluara, sepse praktika ka treguar se qasja e drejtë dhe ofertat janë vlerësuar nga elektorati. Zgjedhjet vendore në Maqedoni janë tepër të politizuara, por interesi i votuesve për të marrë pjesë duket se ka rënë nga viti në vit dhe skëndejmi shkalla e daljes në këto zgjedhje është mbi 33% që ato të jenë të vlefshme. Regjistri i votuesve në Maqedoni edhe pas një fushate për pastrimin e tij vazhdon të jetë i lartë në krahasim me numrin e popullatës. Janë 1.743.000 votues të regjistruar nga një popullat prej pak më tepër se 2 milion banor. Bashkimi Demokratik për Integrim në Gostivari përuroi kandidatët për kryetar komunash dhe për antar të këshillave komunal. Partia Demokratike Shqiptare u paraqit sot në një lagje të Çajirit në Shkup, ku pati mbështetjen e kryetarit të Aleancës për ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, i cili i ftoi elektoratin që të votojë kandidatët e PD-s-së. E keni mundësinë me arrit fitore. Partia VMRO-DPMNE e ka nisur fushatën nga Ohri, ndërsa Lidhja Social-Demokrate e Opozitës Maqedonase në qytetin e Strumicës në juglindje të Maqedonisë. Fushatës parazgjedhore ndërkohë i kanë paraprirë protestat e dhunshme dhe sulmet fizike kundër fëmijëve shqiptar në qendër të Shkupit para pak ditësh, veprime këto që shikohen si mjaft të dëmshme për bashkëjetesën dhe raportet edhe ashtu të brishta ndëretnike në këtë vend. Autoritetet e rendit kanë njoftuar se kanë ndaluar 18 persona të cilët të shtunen sulmuan oficerët e policisë që përdhosën flamurin shqiptar dhe më pas rrahën fëmijët shqiptar në sheshin e Shkupit. Ndërkohë po bëhet identifikimi i personave të cilët shfaqen dhunë në protestat e së shtunës. Për rastin e fundit, partitë shqiptare BDI dhe PD-s kanë shkëmbyer akuza për organizimin dhe instrumentalizimin e individëve dhe grupeve për qëllime të tyre politike. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.